Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka deklaruar këtë të martë se raporti i përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian Josef Borrell, që po hartohet rreth situatës nëse Kosova ka ndërmarr hapat e nevojshëm për heqjen e masave ndëshkuese ndaj saj, e më pas që do t'ju prezantohet shteteve anëtare, është ende duke u finalizuar. Stano shkroi se masat janë vendosur si përgjigje hapave të paakorduara dhe të njëanshme që dërgojnë drejt eskalimit të mëtejshëm dhe nuk ndihmojnë në deeskalim. Ndërkohë, për këtë çështje do të jemi në lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Kosov Gjoci. Kosov, faleminderit që je me ne. Bashkimi Evropian nuk e ka gati ende raportin. Ai është i ka përmbushur ndërkohë Kosova kushtet për heqjen e masave? Në barim Alba mund të themi që Kosova ka përmbushur paka shumë masat për çka e kanë fjalën ka përmbushur obligimet që ka pas për çka dhe janë vendosur realisht masat e atëhershme të Bashkimit Evropian. Kashi Kosovës që normalisht kanë pas të bëjë kryesisht me situatën e veri dhe tensionimin e situatës atje, që nga çështja e targa, pastaj kryetarët e katër komunave veriore. Me gjithat, fakti që edhe vetë Stano e ka thënë se ky raport nuk është finalizuar ende, dhe po ashtu ka lënë të hapur mundësinë që të ketë, nuk po them ndoshta masa të reja, por gjasat janë që të ketë masa që këto masa ndoshta të zgjatën edhe më tutje. Kjo për faktin se nëse kemi parasysh paka shumë arsyem se ja vendos këto masa, pra si që ka thënë vetë Stano, për veprimet të njanshme të jo të dakorduara me partnerët ndërkombëtar nga ana e qeverisë së Kosovës, atëre paka shumë lidhet edhe me vendim veprimet e fundit që Kosova ka pas në veri, sidomos kur bëhet fjalë për shkakun për mbylljen e filialeve të bankës postare të kursimore të Serbisë, apo çështjen me dinarin që ende nuk ka se zgjetur një zgjidhje për këtë çështje as në dialogun e Brukselit. Dhe nëse kemi parasysh gjitha këto, pavarësisht faktit se Kosova mund t'i ketë përmbushur ato detyrime që ka pas më herët, frika më shumë është nëse këto masa mund zgjasen për shkak të veprimeve të reja që kanë ardhur si rezultati veprimeve të qeverisë së Kosovës, kryesisht karshi prapo them situatës në veri të vendit. Ndërkohë, masa ndaj Kosovës nuk ka vendosur Bashkimi Evropian, por SBA-t. Ç'i mund të themi, kur mund të hiqen ato? Tani është problem të flitet për se kur mund të hiqen, pra siç e thash edhe për vetë masat nga Bashkimi Evropian që ndoshta kanë qenë shumë me direkte dhe ndoshta kanë pasur një ndikim shumë të madh, do të thoja, sidomos në aspektin, nëse mund të them, të mbështetjes financiare të Bashkimit Evropian karshi Kosovës, nuk është pra ende nuk mund të themi se mund të hiqen shpejt, pra po them duke pas parasysh se fakti që raporti i zotit Borrell për masat e BE-s nuk është gati, ndërkohë që po merren me gjatë parasysh edhe veprimet e fundit të qeverisë Kosovës sa i përket mbylljes së bankave dhe prime tjera në veri mund të shkaktojnë zgjatje, po them, të periudhës së masave, atëherë paka shumë kjo vlen edhe për masat e Shteteve Bashkuara të Amerikës, se megjithatë nuk është se kanë qenë ndoshta me aq direkte sa ato të Bashkimit Evropian, më shumë ndoshta në një farë forme veprimet që ka bërë Kosova në veri kanë shkaktuar një farë, po them, ftohje të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës ose në këtë rast po them qeverisë së Kosovës dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës. E nëse kemi parasysh pastaj qëndrimin e SBA-s sa i përket edhe veprimeve të fundit, pra mbylljes së filialeve të bankave dhe çështjeve të tjera, atëre gjasat pra që edhe ato masa pra që janë vendosë, nëse mund t'i quaj masa me gjithat, po them kjo ftohje marrëdhënieve, kjo munges komunikimi, munges vizitash, ndërmjet Kosovës dhe SBA-s, atëre gjasat që edhe kjo të tejkalohet shpejt nuk është e pritshme. Kjo prap mbetet të shihet se cilat do të jenë veprimet këtë rast, po them, nga qeveria e Kosovës, por po ashtu unë besoj që edhe veprimet e SBA-s do të ndikohen jo pak nga raporti i zotit Borrell në momentin kur të publikohet dhe në momentin kur eventualisht, po them, vendet anëtare të Bashkimit Evropian mund të marrin vendim që t'i largojnë ose jo masat ndaj Kosovës. Kosovë, faleminderit që ishe me ne.